Qyteti Durrësit ka nderuar piktorin e shuhur Ibrahim Kodra me rastin 100 vjetorit të lindjes, duke zhvilluar disa aktivitete të ndryshme. Në këtë kuadër, në mjediset e shkollës Ibrahim Kodra, u qel në Durrës dhe ekspozita me pikturat veçanta të maestrës. Në sallën muzeale nga më bashkohorët në vendin tonë, të rrohoqen vëmendjen pikturat, ekspozita fotografike, bibliografi dhe për herë të parë në vendin tonë janë ekspozuar dhe sende dhe veshje personale të piktorit. Organizatorët e kësaj veprimtarie kanë përshëndetur punën e Fondacionit Kodra, si dhe kanë bërë të njohur kalendarin artistik me rastin 100 vjetorit. Do ta çelja këtë takim dhe këtë fest me fjalët madhështore të Kodrës. Dhe ja, unë kërkoj larg në horizont për anë jetës, pa fundësim, rrezën e diellit, lëvizje. Unë kërkoj të parësyeshme, të pathyeshme të valët e detit të padërguara. Kjo është një ekspozit që prezentohet, të themi, dhe në që se nuk gaboj, kurohet pjesërish nga vetë presidenti fondacionit Fatos Fasliu, që i ka sjellë këto vepra, edhe pse ndosha një pjesë e këtyre ka qenë destinuar, po ndosha në muajt në vijim, mund t'i shikojmë ose në Tiranë, do thoja, u shpresoj në një institucion publik. Kjo është një ekspozit që ka një domethënie në karakterin e vetë artistik, muzeal. Në ndërim të ti, kemi organizuar një ekspozit modeste, një takim i disë miqë. Jemi të panishëm këtu që të gjithë, po një falënderim i madh shkon për zotin Jashar Arza, që ka ndërtuar tërësisht me shpenzimet e veta këtë shkollë në më të mira që janë në Shqipëri. Plus pastaj që edhe këtë sati do tjetë muzeu i arshëm, Zanafil, një muzeu të arshëm të dedikuar figurës të maestro Kodrës. Piktori Ibrahim Kodra lindi në Ishë me 22 prill të vitit 1918. Ai ndroi jetë në moshën 88 vjeçare në Milano. Kodra është konsideruar piktori më rëndësishëm shqiptar i njohur ndërkombëtarisht.